Bima dhe Shëndeti, sot me doktor Ylli Merian do të trajtojmë problematikën e cirozës së mëlçisë. Çfarë është ajo? Ky organ kaq etik për shëndetin ton, bashkë me doktor Ylli në studio, në tryezën tonë edhe natyrën shqiptare, fuqinë e natyrës. Kopështi i gjelbër që rigjeneron mëlçinë. Këtë laborator që punon ditë e natë, një organ etik sigurisht pa u lodhur, që duhet mirëmbajtur. Patjetër, por që hera herës mund të rrëmbehet nga flaka e infeksionit dhe këtë flak çuditërisht e shuajnë bimët mjekësore. Njerëzit duhet ta dinë si të mbrohen, si të mos a dëmtojë mëlçinë, këtë organ kaq të fuqishëm dhe jetik të jetës së njeriut, dhe si ta shndrojnë këtë kopësht të gjelbër me të vërtet në një ilaç natyral për të shëruar mëlçinë e dëmtuar, ndoshta pa e ditur nga njeriu. A mund të ndodhë që pa e ditur njeriu për vite të tëra mund të vuajë nga ciroza e mëlçisë, meqense kjo është problematika që të shtrojmë sot për këtë organ? Mund të ndodhi në fazat e para. Mëlçia si organ nuk dhemb, nuk jep dhimbje, por jep ca simptoma, disa shenja që njerëzit me të vërtet duhet i dinë, duhet i mësojnë, edhe ne let ju a transmetojmë nëpërmjet këtij emisioni. Po, patjetër. Atëherë të flasim fillimisht çfarë është ciroza, si shfaqet ajo, edhe cilat janë këto simptoma për cilat ju folët? Po. Kjo është, si thuash, do të thënë, është një sëmundje kancerogjene apo jo, ku ndryshon nga për shembull nga mëlçia e yndyrosur, çfarë në të vërtetë është ciroza? Atëherë, nëse do ta shikojmë mëlçinë si një organ, si një laborator të organizmit, i cili kryen afërsisht rreth 500 funksione të shumta për mirëmbajtjen e shumë parametrave homostatik në jetën e njeriut. Mirë po, krahas këtyre funksioneve, kjo që ti kryej mirë këto shërbime për organizmin, është e detyruar që të mbajë një sasi të madhe, pra gati 10% të peshës trupore të saj, ta mbajë kolesterol. Por është e detyruar që ta kryej këtë funksion të ruaj edhe sheqerin. Pra, ta marri glukozën, ta shndroj atë në një glukagon dhe ta depozitoj, dhe mandej pasaj nëpërmjet, pra duke e marrë glukozën, e kthen në glukogjen dhe pasaj nëpërmjet glukagonit, kjo ta shndroj përsëri në sheqer dhe t'jap organizmit kur ky nuk e merr. Edhe ky shërbim që kjo i bën organizmit është me të vërtet i mrekullueshëm, pasi e mban këtë aktiv gjatë gjithë ditës. Mirë po, nëse ne do të tregojmë të pakujdesshëm, të pavëmendshëm, që atë 10% që themi të yndyrës që kjo e ruan aty, atë 10% e sheqerit që e ruan në formën e një glukagoni, të mos a tepërojmë, sepse kjo sasi yndyre do të shtohet në mëlçi dhe kjo shtesë do të shpërndahet, si thuash, në të 8 lobet e saj, dhe ky dhjam i tepërt, kjo yndyre e tepërt, nuk do ta gjejë më kohën ndoshta për t'u djegur, sepse i vjen radha yndyrës tjetër të ditës tjetër që mund të depozitohet këtu, dhe ndodh që këto qelizat e shëndetshme të mëlçisë të mbingarkohen me kolesterol, ose këto mund të na mbingarkohen me sheqerna. Po çfarë do të bëjë mëlçia në rastet kur kjo mbingarkohet me këtë kolesterolin? Dhe këto qelizat, këto indet e saj, duan një farë rigjenerimi. Ajo mundet të vërë në funksion një lloj qelize stelate, të cilat ndodhen këtu dhe duan të kryejnë një farë rigjenerimi të saj. Si thuash, është një flak inflamacioni që detyrimisht kërkohet të shuhet. Mirë po, këto qelizat stelate mund të na bëjnë këtë veprim. Të prodhojnë një kolagjen, i cili vërshon në për këto duktuset biliare, ose në ato rrugët biliare, të cilat me kalimin e kohës këto mund të kthehen në fibrina të holla, si fije, të cilat me kalimin e kohës e ngurtësojnë mëlçinë. Kështu që njëri lobi i kësaj detyrohet që të mblidhet të tkurret dhe lobi tjetër kaudat të fillojë një farë zmadhimi të saj. Pra, duke bërë gjithë këto hapa nga një dhjamosje e mëlçisë, duke kaluar në një fibrozë të lehtë,
duke kaluar një fibrozë të mesme, e një fibrozë të rëndë, atëhere mëlçia kalon në një cirozë. Pra mblidhet njëri lob, ngushtohet dhe këto që neve theksuam, këto qeliza që tentojnë për ta shëruar mëlçin, për ta kuruar atë, mund të na formojnë si ishuj, si noduse, të cilat me kalimin e kohës këto fryhen dhe këto noduse dalin në pjesën e sipërme të cipës së mëlçisë dhe hera herës këto jo vetëm që e trashin, po e shformojnë atë. Dhe fillon ndryshimi i ngjyrës. Nuk është më ngjyra normale e mëlçisë, por ajo merr një ngjyrë të verdhë në kafe të errët, që në greqisht, cirrozis do të thotë ndryshimi i ngjyrës nga e verdhë në kafe të errët. Pra, nga kjo... Pra, zverdhja... Një ndryshim ngjyre e verdhë në kafe të errët. Kjo do të thotë cirrozë. Si kuptim, si themi, leksikor, kështu ka lindur. Ndërsa, e përkthyer tash në atë kuptimin fiziologjik të saj, mëlçia fillon ta ndryshojë shumë atë ritmin e punës së saj. Ajo, si thuash, ne përmendëm atë vërtet atë flakën e inflamacionit, por ajo fillon që të djegë në brendësi, ajo drita e punës normale ka filluar që të ulet, e njeriu se ka lënë mëlçi ndonjëherë që kjo të qetësohet, të rimarri veten, ajo flaka të filloj të shuhet dhe drita e punës të ky laboratori i madh i organizmit të filloj që të riaktivizohet përsëri. Tani do të kalojmë tek ato shenjat, simptomat që shfaq gjithë kjo flakë e brendshme, gjithë ky vrull, ky ndryshim që vjen gradualisht, nuk vjen me një herë. Vjen gradualisht nga shkaktohet fillimisht, si shkaktohet? Kemi ushqimet, jeta sedentare apo është diçka që kujtun është e trashëgueshme, është genetike, si lind? Ka njerëz të cilët hanë bukë në darkë vonë, në orën 10-11 kur vinë nga puna. Dhe kjo darka është e rëndë, nuk është një gjë e lehtë, për shembull. Atëherë, një pjesë të madhe të kësaj yndyre, organizmi nuk arrin që ta djegë, sepse është i qetë, shtrihet krevat dhe fle. Pikërisht ora 12-11 e natës deri nga ora 3, mëlçia ka një kohë që e quan si çlodhje të saj, ajo sigurisht që punon. Por le ta parafityrojmë kështu në mënyrë vulgare, një laborator ku janë kryer eksperimente ditën, ku janë prodhuar disa reagent kimik që janë hedhur, pra është ai lumi i artë i bilës që është tretës i fuqishëm në organizëm, dhe këto epruveta duhet të pastrohen, e të vihen në vendin e tyre që ditën tjetër të rinis dita e re. E nëse mëlçia nuk e gjen këtë qetësi, se njeriu për shembull në orën 12-1 e tjera është, po e quajmë duke ndjekur një emision televiziv, mëlçia në këtë rast shqetësohet, nervozohet dhe fillon ai inflamacioni i lehtë. Nëse ham darkë vonë dhe do të flem, mëlçia pak e nga pak, në mënyrë graduale do të na fillojë një dhiamosje të lehtë të saj. Që do të thotë, fillon një farë steatoze e lehtë. E po u treguam përsëri të pakujdesshëm, që të marrim të pijmë për shembull alkool. Disa e fillojnë ditën me 100 ml në mëngjes, në drekë, në darkë. Pra edhe me stomakun bosh pa u shoqëruar. Po, atëherë, le t'i themi qytetarit kështu. Në 100 ml alkool, ti merr afërsisht 400 kalori. Atëherë, 1 gram alkool baraz me 4 kilokalori. 1 gram yndyrë baraz me 4 kilokalori. Pra, nëse ne do të marrim për shembull 100 ml alkool, që i bie afërsisht në 250 ml raki, atëherë i bie që ky të marr 400 kalori, sikur ky të pi 2 dopje e gjysmë. Po kur pin më shumë, ky merr një sasi të madhe të energjisë vetëm nga ky produkt, të cilën mëlçia nuk arrin dot që ta djeg dhe e konverton dhe e ruan aty në formën e një dhjami. Aq më keq kur kjo dozë pihet në darkë, në mbrëmje. Sidomos, po, më keq pa diskutim. Në qoftë se do të marrim për shembull një mish që ka yndyrë të lartë, kolesterol të lartë, edhe këto kanë 4 kilokalori për 1 gram. Nëse ne nuk e djegim, që sikur pas darkës të bëjmë një ecje kështu me radhë, detyrimisht që
kjo do të depozitohet në mëlçi. Po ky dhjam i depozituar patjetër do e bëj mëlçin steatozike, që do të thotë fillon të dhjamosen ato qelizat normale dhe të rrisin pak volumin e tyre. Nëse do vazhdoj me kalimin e kohës që njeriu të tregohet i pakujdesshëm, që krahas këtij ushqimit të çrregullt, krahas pijeve të ndryshme alkolike e kështu me radhë, të marrim për shembull se ky detyrimisht do të fillojë që të marrim medikamente. Dhe të fillojmë që të marrim medikamente, po për mëlçin, për zemrën, për të ulur tensionin, kolesterolin e kështu me radhë. Sigurisht që do të shkojnë aty dhe do të më bëjnë një farë çrregullimi të funksionit të mëlçisë. Pra, kjo është mësuar, si thuash, si të punojnë në një ambient me trëndelin, tash kthehet e të punojnë në një ambient me tym duhani, me pije alkolike, me ushqime të dhjamosura, me dhjamra e kështu me radhë, dhe ushqimet përpunuara. Plus këtyre shtojmë edhe ilaçet e shumta që në vend të flasim ndërgjegjes që shiko, hajt heqim dorë nga kjo jetë disi e çrregullt, po e çrregullt, bëjmë të kundërtën, vazhdojmë përsëri ta toksifikojmë. Por nuk mjafton me kaq. Njeriu kur nuk është në gjendje qetësie, normale kështu, kur fillojnë këto çrregullimet, patjetër do t'i krijohet stresi. Po çfarë është stresi? Është një mërzitje që e kalon mëlçia në kurrizin e saj për fajin e kokës. Stresi, doktor, në shkakton sëmundje apo stresi në përgjithësi i njerëzve përparon ato sëmundje që mund të jenë të fshehura? Pra, nga stresi lindin sëmundje të reja, shkaktojnë sëmundje të reja, apo thjesht përkeqësojnë ato dhe që janë në gjendje jo aktive? Shiko, sikur ti themi një njeriu që është i stresuar, merre këtë peri dhe futet e gjilpëra. Ai nga emocionet nuk do ta fus. Po kjo nuk krijon sëmundje. Jo, kjo çorodit organizmin, prish atë balancën fiziologjike dhe do të filloj truri të prodhoj toksina nga nervozizmi. Atëhere, këto toksina do fillojnë të na toksifikojnë organet e brendshme, në veçanti mëlçin. Pra, mëlçia nga një organ që bën detoksifikimin e trupit, do të toksifikohet për vete nga kjo pamundësi, sepse ato impulse nervore negative janë në mënyrë të vazhdueshme. Atëherë çfarë do bëj kjo? Detyrimisht do të filloj që nga nervozizmi të filloj të rrisi, të zmadhoj volumin e saj. Doktor, dëgjoj shpesh, sidomos të rinj, të cilët ndeshen me këto ushqimet, kanë qef këto ushqimet e vona, alkoolin gjithashtu, i thotë, jo, analizat i kam shumë mirë, nuk kam asnjë gjë, mëlçin e kam të pastër në analiza. Tani, çfarë duhet t'ju themi, se ngrohen me këtë pjesën edhe duket sikur nuk po gabojnë, pra le të themi që unë e kuptova. Ka edhe njerëz që marrin kështu le të themi, ushqime që ju japin kështu rritje të volumit artificial të muskujve, të forcimit të muskujve e kështu me radhë. A duhet jenë të qetë? Meqense bën një palë analiza, dolën në rregull dhe jam në rregull, nuk kam asnjë problem me mëlçin dhe vazhdojnë të konsumojnë alkool apo të konsumojnë ushqime jo të shëndetshme. Unë e theksova që mëlçia nuk dhemb dhe nuk i jep shenjat që në fillim. Po kur i jep kjo shenjat, atëhere ka ardhur një fazë shumë e përparuar. Ka ardhur në një fazë shumë të lartë. Ajo analiza e gjakut mund të mos më tregoj gjendjen sot, po mund të më tregoj një gjendje të një periudhe të mëparshme. Atëhere, nuk do të them që duhet bërë vetëm analiza e gjakut, për shembull këto provat e heparit. Ku ne të shikojmë ALT-n, AST-n, për shembull bilurbina totale, direkte, indirekte, por duhet parë edhe kolesteroli, se po është kolesteroli i lartë, në vlerat për shembull mbi 280 mg për decilitër, patjetër që e ngarkon mëlçin në mënyrë progresive, pak e nga pak. Po duhet bëhet për shembull edhe një eko abdominale, ku të shikohet nëse mëlçia është me ato indet e saj normale, ajo del si e errët në atë fushën e ekranit. Nëse kjo ka filluar që të dhjamoset, atëherë ajo duket si një faqe mali me borë. Pra, kjo zbardhja e mëlçisë na tregon që është e dhjamosur. Nëse ka vatra zbardhje, do të thotë që sikur sa janë formuar këto ishujt e parë të kolesterolit, të pllakëzave dhjamore në mëlçi.
ky është një moment i artë, si kur njeriu ta kuptoj, për shembull që, shiko, unë e pas kam tepruar diku, po ja u çova dhe si kur ndihem i lodhur. Atëherë, ky është momenti që neve pas kësaj lodhje, pas kësaj këputje trupore, ndonjë gojë të thatë, ose pak të hidhur, ta bëjmë këtë kontrollin e mëlçisë. Pra këto janë ato sinjalet e para që duhet i mos i neglizhojmë? Kjo lodhja dhe bulesa? Se ja vëmë ndonjë lodhje nga puna, po mund t'ja vënë elementeve të tjerë. Pra me lodhjen lidhim shumë gjendje. E qartë. Por mendja duhet na shkojë që shiko, unë po toksifikohem, po helmohem. Dhe kush do ma bëj këtë punë që të mi largoj toksinat? E para është mëlçia, e dyta është veshka, e treta është lëkura. Bëjmë një analizë tjetër. Kur çohem në mëngjes, e kam gjë gojën e thatë, ose buza ka ndryshuar ngjyrën e saj normale, ose le të themi kemi një gojë të hidhur në mëngjes, kjo është një shenjë më e përparuar e dhjamosjes së mëlçisë. Edhe e tëmthit ndoshta, se populli e lidh shumë tëmthit. Po mundet që një lum biljar edhe mund të na japi këtë. Po ne prandaj themi që i kapim këto simptoma, ky qytetari nuk është mjek, po mjafton që kur të vej tek mjeku, të dëgjoj trupin e tij dhe kur të vej atje të di ku do të shkoj. Pra duhet të shkoj tek një hepatolog. Aty pasaj ai bën ekzaminimet. Pra të mos ngatrohen edhe këto simptomat, shenjat lodhja, kjo goja e thatë, apo pra nëse këto janë të përsëritura, se një herë, dy herë, trupi lodhet, kjo mëngjesi, kjo plogështia, tharja, shija e keqe në gojë, si e hidhur që ju po thoni. Po patjetër. Të gjitha këto na çojnë te një mëlçi e ngarkuar, gjë që do të na bëjë të shkojmë të bëjmë analizat fillimisht, po ashtu dhe një ekoabdominale që nuk duhet të neglizhohet. Lodhja mund të jetë edhe nga një punë e sforcuar, po u sforcuam punë, na rritet kjo ALT-ja, si tregues i transaminazave të mëlçisë. Pra, ka një farë lidhje edhe me faktorë të tjerë, por ne të ndjekim rendin ose grupin e analizave të mëlçisë, duke analizuar edhe veten, domethënë çfarë kam ngrënë dhe pirë afërsisht një muaj ose 2 muajt e fundit. Një cirozë që lihet e neglizhuar e patrajtuar, ku na çon më pas? Hapi tjetër i përkeqësimit të mëlçisë? Atëherë, hapi tjetër, shiko, sëmundjet janë, kur themi progresive, do të thotë që rriten, përparojnë. Tamam si e fëmija që është klasën e parë, 2, 3, do e mbarojnë 9 vjeçare naj. Edhe smundja, po e lam, do të vazhdoj ciklin e vetë, që do të thotë, ne përmendëm ato fibrat, ato fibrinat që formohen në për këto rrugët biliare. Po këto, si kur të bëjmë një krahasim trashfare, është si kur rrugët i marrësh dhe ti mbushësh me i beton të ngrirë. Mëlçia tashme ka humbur atë butësinë e saj. Këto fibrat që janë formuar e ngurtësojnë atë dhe po ta preksh mëlçinë është shumë i fortë si organ. Sa më i fortë të jetë, aq më shumë ka përparuar sëmundja. Për këtë bëhet dhe kjo elastografia, që të shikojmë me çfarë për shembull fuqie reagon mëlçia kur kjo goditet me i tu frezesh. Ka atë elasticitetin apo jo? E ka butësinë dhe elasticitetin dhe në qoftë se për shembull le të themi kur goditet me atë aparatin dhe kjo po e quajmë 9 kilopascal. Atëherë themi që jemi në rrugën e një fibroze. Po të merren masa urgjente, atëherë kjo flak që po djeg mëlçin shuhet. Qartë. Pra deri tek kjo fibroza, njeriu ka kohë që ta rigjenerojë atë. Të veprojë që të nëse do të lëm për shembull, edhe kjo fibroza e mesme për shembull ose e lartë është kapur dhe njeriu merr masa të rrepta që të ndryshoj dietën e kështu me radhë, ai nuk arrin në cirozë hepatike. Nëse ka arritur, tash ku është fundi i kësaj? Ato që lizat pak pas reklamave, sepse do të tregojmë edhe pas trajtimit çfarë e bombardon prej natyrës mëlçin që e mban atë të shëndetshme duke mos kaluar në hapa të tjerë më të përkeqësuar. Publicitet. Është shumë e rëndësishme të ndjekim se cilat janë ato bim apo kombinime, formula natyrale që ndihmojnë në përmirësimin e funksionit të mëlçisë apo trajtimin e gjendjeve për cilat folëm, qoftë ciroza apo fibroza. Mund ta nisim me atë pyetjen që
cila është bima më e fortë, më fuqishme që ndihmon mëlçin? Po, nëse do të futemi në luftë me smundjen, nuk mendojmë se njëra është kolona më e fortë e saj. Pasi, unë ka vendosur të parën këtu renesansës. E jo pa qëllime kemi vendosur. Kjo në mënyrë të përshkallëzuar pak e nga pak, fillon që njeriu t'i neverisi pijen alkolike. Kështu që, nëse do të hedhi me vërtet nga një lugë kafe tek kosi i mëngjesit, atëherë njeriu fillon që t'i ulet ajo dëshira për të pirë. Pse ndodh kjo gjë? Nëse alkooli për shembull në gjak ka një përqendrim le të themi 0,05, atëherë kjo fillon ta uli pak e nga pak dhe nëse do t'i afrohemi 0,01-shit, atëherë ikën si thua ose shuhet ajo dëshira për të pirë si më para. Nëse shikojmë më tutje, kemi vendosur piperin mix dhe shafranin e Indis. Është e mira që njerëzit që ndodhen në këtë fazë të përdorin nga pak shafran indie. Ajo ka një lëndë aktive kurkuminën, e cila është anti-inflamatore, pra më heq inflamacionin e mëlçisë. Por rritet fuqia e saj kurative nëse e bashkëshoqërojmë me pak piper të zi. Ajo piperina është si një stimulator, si thua, si një indikator, do të thotë vepro më shpejt, hidhu më shpejt në funksion. Ose merret ky piperi mix në doza, nëse këtu do përdorim kurkumin 1 deri në 2 gram në ditë, pra 1000 deri në 2000 miligram në ditë, dhe më pas me kalimin e kohës do ta ulim, nga kjo mund të përdorim rreth si thua 10 miligram, shumë pak. Një maj lugë kafe. Këto janë, si thuash, 2 të parat që fillojnë të na japin një farë ledhatimi të mëlçisë. Pra një përkujdesje të parën. Sigurisht, ai smuri duhet marrë masa të rrepta që t'i largohet asaj jete që ka bërë deri më tani. Duke larguar këto, duke u futur në një botë me të vërtet të gjelbër, tek mbrojtësit e gjelbër, ky do ta gjej zgjidhjen pa diskutim. Vazhdojë më tutje. Atëherë le të kapim, si të thuash, majat e kësaj gjëje që do të më kryen atë mision të madh të mëlçisë. Kush është? Përkujdesja dhe mbrojtja e mëlçisë. E para. E dyta është që të filloj lirshëm ajo rrjedhja e tëmthit, e bilës. Sepse, duke qenë që ato rrugët e biljare janë të ngarkuara, të ngushta e kështu, ajo toksina t'i mban në veten e saj. Duke u çliruar këtu, ajo do filloj që të qetësohet, të detoksifikohet. Dhe së fundmi është që të bëjmë me këto bimë, me këtë mbrojtje të gjelbër, të bëjmë me të vërtet një drenim të mirë të mëlçisë. Po i harritëm këto 3 shtylla, ajo mëlçi pa diskutim që rigjenerohet, ose nëse kjo ka qenë në stadiet e fundit të cirrozës hepatike, të frenohet zhvillimi i mëtejshëm i saj, që kush do të ishte. Ato noduset që ne përmendëm, ato rriten, zmadhohen, dalin mbi atë cipën e mëlçisë. Ajo cipa e mëlçisë nuk është më si ai mëndafshi i hollë dhe i shtrirë dhe i tendosur, por fillon që të formoj ato gungat. Ja, pra po t'i shojmë ato me ngjyrë si ngjyrë deti, ato janë fibrat e krijuara. Ndërsa ato me ngjyrë të kuqe janë ato noduset të cilat fillojnë të shumojnë. Ja, një interpretim ne mund t'ja bënim kësaj, pra kjo diagnosja e parë, shoqërohet pa diskutim me vrap, me ushtrime e tjera. Këtu tash mëlçia fillon që të prishi atë cipën e saj të sipërme dhe ato noduset fillojnë të dalin mbi të. Mirë po, me rritjen e mëtejshme, ato fillojnë të qahen. Po të qahet kjo, atëherë do të filloj të rrjedhi ai lëngu nga jashtë dhe është si thuash në atë foton e fundit, të fundit poshtë, të katërtën, ajo është pamja e cirrozës. Atëherë, ai lëngu që rrjedh tashmë nga mëlçia, fillon të na infektoj zorrët. Ai mund të ketë edhe qeliza kancerogjene, të cilat ju vishen zorëve, edhe ajo fillon i bën zorët i shpon, i bën bira. Fitore është nëse e kapim pa u çar ajo mbulesa, mbështjellja e saj. Nëse është pa u çar dhe ne fillojmë që të mbrojmë mëlçin, të sigurojmë rrjedhjen e bilës dhe të drenohet mirë ajo,
ajo do të filloj pak e nga pak një farë rigjenerimi. Në që mënyrë, sepse sigurisht që ka mënyra do të vazhdoj më tutje. Atere, te ky kopshti i gjelbër, unë ka marrë, për shembull, lëpjetën, lakra që e përdoret, hithra, radhiqa që është e njohur, bari i bletës. Pra ne përmendem që edhe stresi oksidativ e inflamon, e përkeqëson. Mendra ermir, pra që tash shikon ne jemi në muajin shkurt, ja pra ka dalë kjo në natyrë. Atëherë, plus bim të tjera që populli i njeh, për shembull, mund të përdorim edhe brokullën, rukolën e kështu me radhë në dietën e përditshme. Por nuk do të lëm jashtë loje. Angjinaren, një gjethet të hidhur, në tamam si shpat, shiko, muaj shkurt, shiko sa çfarë zhvillimi ka marrë. Atëherë, tashtin mund të përdoren shumë mirë këto gjethet me gjëmba, pasi me i thirrën e tyre, kjo na ndihmon që mëlçia të filloj të bëjë një farë drenazhimi. Pra, ato si rrugë, kështu, ja, ky është gjëmbi gomarit, si lubu marianum, ja, pra, këto janë të egra të natyrës, të mrekullueshme, ato farat e saj. Ato përmbajnë atë silimarinën, e cila është jo vetëm mbrojtëse dhe antiinflamatore, por fillon që të rrudhosi edhe ato noduset në brendësi të mëlçisë, ose edhe vaj gjembit të gomarit. Por nuk do të lëm pas dore lulen e basanit, e cila ajo hypericina, jo vetëm që është një antioksidant i mrekullueshëm, po edhe antiinflamator, po është edhe një qetësues i mirë i mëlçisë. Në formën e vajit, për shembull, e përdorin ose si çaj, ose si vaj e kështu me radhë. Po ne përmendëm që ato rrugët biliare bllokohen. Qarkullimi i gjakut është me shumë vështirësi dhe fillon që mund të na krijojnë varicet të ezofagut nga rritja e presionit dhe këto na krijojnë vështirësi në gëlltitje. Atëherë, futet murrizi, futet bishtamithi, të cilat na ndihmojnë jo vetëm në përmirësimin e qarkullimit të gjakut, kjo murrizi, lule dhe frut, për shembull, që janë të mrekullueshme në këto raste, po lulja është dhe gjethja. Atëherë, fillojnë që të marrin për shembull jetë dhe të lirohen ende qarkullimit të gjakut. Pra këto varicet nuk mund të na shpërthejnë më dhe të na japin gjak. Kështu, dhe si thua ai vaj i balsamit, kur ne e pim, e zbut atë inflamacionin, e qetëson pjesën e ezofagut, dhe ky njeriu do të gëlltisi ushqimin, sigurisht që do e përpunoj mirë, do e bluaj mirë në dhëmball, dhe aty ajo të kaloj në formën e një pelteje, pa i acaruar dhe pa i gryer këto varicet e ezofagut. Sigurisht që do një fazë patjetër, për tu është prishur me vite, na duhen muaj për ta rigjeneruar. Por nuk do të vazhdoj ky rigjenerimi pa ndërprerje. Do bëjmë edhe pauza, do ta qetësojmë, sigurisht duke hequr dorë nga pijet alkolike. Kjo është e rëndësishme, pijet alkolike, duke ulur në maksimum dozat e ilaçeve dhe le të gjejmë edhe mënyra natyrale për t'i trajtuar sëmundjet dhe të vemi tashtin tek një trajtim me çajra detox. Pra, përmend vajin e basanit 2 lugë çaj në ditë, vajin e gjemgomarit 1000 mg në ditë, gjembin e gomarit, atëre vemi tek një çaj detox, i cili ka, si të thuash, nga kjo bota e gjelbër rigjeneruese, 10-12 bim që janë me të vërtet një detox shumë i mirë. Pra, mbrojnë, detoksifikojnë dhe shtojnë atë rrjedhjen biliare. Rrjedhje biliare që e lehtëson sadopak funksionin e mëlçisë. Faleminderit doktor për këshillat e sotme. Është një temë që zgjat dhe ka shumë informacion për të, por që do të kemi mundësi në herë të tjera të vazhdojmë të trajtojmë tema që kanë interesin tuaj. Faleminderit për vëmendjen, shihemi nesër.